بسم الله الرحمن الرحيم تندروار لازم مسلمان هذا التندروار موترا مسلمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كم من دوا أشتو كم من دوا me sistemin e komunizmit që mbaroi islamin dhe shqiptarët. E qysh kemi mendua, ashtu Allahu nuk ka dashur. Unë paka shumë i përkas një periudës jo shumë të reje dhe jo shumë të vjetër në mes, mirë po e kam përjetua kohën e marksizmit të egër nda islamit pra në trojët tona në trojët tona kam fjallën në trojët shqiptare në përgjësi e jo ato Jugoslave pra ndej nuk ka dashur Allahu Gjellëshanu u kështu sepse këtë din nuk e kem ndreq na e as nuk e kem ndreq vetë Resulullahi sallallahu aleyhi sallam por këtë din e ka dërguar i lumi Allah prej mi shtatin qilë. Pra dhe këtë din nuk mbaran dhe nuk fiket deri ditën e kiamit. Në Kur'an, në dy ajete, njëna nga surët të Teube, e tjetra nga surët të Saf. Në surët të Teube, i përgjigjemi kështu fjales se Allahut të cilën do a lexoj për e juve e që ajo i përshtatet ambientit me qëfar unë përsho për e veti edhe për ju thonë drejtën vlazen edhe motra këtë fjarë se këmë thonë asë unë për herë për tash për e të ambesin e juve nuk e kam dirë që në Shqipëri kështu të gjejt mashallah, mashallah, mashallah alhamdulillah kam ecën e për shumë qytetet Shqipëris, në veri e njuk, në shumë qytete, mirë po ambjendë, vlasë në orë, nuk ka bazë gjithë mundë, si kur sot me përqej këtu mesin e juve, Allah i në boftë në gjenet bashkë, si kur që në ka bo bashkë, në për gjenë. Në surët të Teube, Allahu Gjelle Gjelalu hu pëthët, juriduna li ju të fi unur Allahi bi efvahihim, وَيَأْبَ اللَّهُ إِلَّا أَنْ يُتِمَّ نُورَهُ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ Kurse në surët të safë thët, juriduna li jutëfiu nura Allahi bi efvahihim, وَاللَّهُ مُتِمُّ نُورِهِ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ Keni vëvrejt, apo s'keni vëvrejt në ndryshim, në qëto dy versete, të surës e Teube edhe të surës safë. Në surët të Teube, juriduna li ju të fiku nura Allah. Duan, kush duan ka pikin dritën e Zotë? Kush? Ata që nuk janë në Islam, Allahu nuk përfekson kush, juridun. Edhe përthet juridune shumës, shumë duan. Nuk ka për njënës, shumë duan ka pikin dritën e Allahu, O e e bëllam, këto dy gjana du me i theksuar nga dy ajetet. Në këtë parin ajet kuranur pëthët, o e e bëllam, Allahu refuzon fikjen e dritës. Ai që e këndez, ai refuzon fikjen. Në ajetin e dytë, pësurës saf, o Allahu më timë mu, atje thët, ai që e ka dërguar, ai e plëtsën. Atëherë na me pyjtë, a fi këtë drita Zotit? Jo. O in të të vellëu, mëne Kur'ani që ka për dhëtë më vlazën në dhujë vë motra, o in të të vellëu, për ju për qësë ja këtë një shpinën islamit. Islam? Islamit Kur'anit? Jo islamit ta është të qujtur sepse islamin e pasër e
paraqet vetëm Kur'ani i praktikuar vetëm prej Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe sahabëve. Nuk ka tjetër islam, vetëm një. Wa in tatawallaw, e po çse ju ja ktheni shpinën, dëgjo Kur'ani çka po thotë, fiestabdil qauman ghayrakum. Ju ju ndërën e pranën dikush tjetër islamin, thonë me laje kullu e mthallukum, si arë si kur ju ata. Inshallah jetojmë me islam, edhe vdesim me islam. Ja ju helledhina amenu, i tëkullaha haqqa të kati, wa la të mutun me illa dhe antum, muslimon. Ja ju helledhina amenu, اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون الله جل جلاله نمون صوت ما يدور الاسلام ما يدور بالاسلام مبدئ الاسلام ان شاء الله تعالى تنظروا الغازن هذا موترا تجيب كل فارني نمازن اثوني يا يد كرانور ششم هير نشتان ريش نقط شكوات شكايه بطان ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار او الله او زوتيون ربنا او زوتيون يا ربنا يا رب رب زوتي تذن بشو كبتين بمالكا ربنا او تي چه كوي ديسش برني وش كوي ديسش برني والله يبت الله جل O ti që kujdesesh për ne, na jep dynjë gjërat e mira, edhe na ahiret gjërat e mira, edhe na pështo prej zjarrit prej dënimit. Allah na pështo të gjitha. O vllazër musliman, na e duam xhenetin. Na e duam dynjën për me fituar xhenetin. Nuk e duam dynjën se do të jetojmë gjithmonë te. Ku janë gjysht edhe sërgjyshet tanë? Ku janë zullumqarët? Ku janë milionerët? Ku janë fukarat? Ku janë qeveritarët? Ku janë pejgamberët? Kanë vdekë, kanë shkuar. Edhe na mësime kemi me vdekë. Por na e duam dynjën për ta mbjellur fidanën e ahiretit. Sepse dynjaja është kopshti i ahiretit. E dynja mazraatul ahira. Këtu e mbjellim e do ta korrim inshallahu taala në ahiret. Prandaj të ndëruar, Allah i po haqepim, si me e fitu, pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, me një hadith të shkurtër, ka të reguar si fitohet, ka thonë, hufetin gjennetu bil mekariki, va hufetin naru bil shehevat, gjeneti fitohet duke ju përbaluar vështërsive, marë në mëndë, vlazën, gjeneti fitohet, duke ju përbaluar kuj, vështërsive, këtu në dynjën, qëfar vështërsi ka? Vallahi, përsa vështërsi, nuk kanë gjenet kjo. Kjo dynjën, nuk ka ahiret, vetëm bukën me marë me këqyrë, qka ka bukën, kokrën e grunit, me mjellë, me korë, me shinë, me bluë, me bluë, me bo bukë, e me pjek deri të vjen goja bukës deri në gojën tënë dhe sa mund të ka më stasin për qësën dhe tjera vetën buka kjo është dynjo e të lasheve hufet i dunja hufet i gjennet u bil mekari gjennet i mbushet duke ju përbaluar më shtërsive në dynjo e rupish e vladin e rupish gruen e rupish babën e humbish tanën, e humbish laur, e humbish motrën, e humbish matë dashurin, e matë dashurin që kemi humbur, e kemi humbur Resulullahin sallallahu alaihi wasallam. Nuk e kemi, kam vdekur alaihi wasallam. Mësë me ju pyet dikush, cila katastrofë e ka pluhur më shumë ti këtë ummet? Ky ummet me çka është i më shumë i dëmtuar? Me të pyrë dikush se musliman, thua është kjo ymmet, është i gotitur me katastrofën më të madhe
e që të ka qare pa ndodh kja me vdekjen e Resulullahit sallallahu aleyhi wa sallam. Allah i nabohë më bashkë me të në gjenit ja rabi. Na përduhëm me Resulullahit me kemë gjenit. Pejgamberi ka thonë, hufet il gjenet u bil mekari. Gjenit i mbushet duke i përbaluar me shtësive. Unë vetëm kokrën e lumit të mura. Po punët tjera, po tjeret me fukaralët, po tjeret me zëngjullet të matë, dhe nuk dinë që ka me bojë bukë të hanë prej pasunisë. Nuk ju mjerë hanë një bukë të hanë. Po tjeret me lufta, tjeret e tjeret e tjeret e tjeret, sa të lashe ka? Hufet il gjenne, gjeneti duke i përbaluar me shtësive. E gjehnemi me qka fitohet, gjehnemi duke i pasuan epshën. Shumë lehtë është të hinë gjehnemi. Shumë lehtë. Qo kytë njeri, mytë një musliman, gjithë mojnë gjehnemi. Mytë një krishtjan të pafajshëm, kur e edhe në gjenetit s'kime një. Që kësa interesant, ha? Po pse? Se islami o dinës selam, fe islam o fe islame është fe e paqës e jetës, nuk o fe e shkatrimin, e pesatit, e përqarjes, apo fe e terrorismit, si kur që përna fajsojnë të tjere neve, muslimat njën terrorista. Ja, aj që i ka leju vetët me terrorizu, aj ka dal nga harku i islamit, nuk o në mranda gërdive islamit. E to një gërni ju, ato që e rëzësh arem. Aj që ja ka leju vetit me bo masakrime, me bo terrorizme, me bo përqarje, cëptime, aj del masari prej gërnive të islamit, e pastaj, pastaj bon qka dush. Kurse islami o feje madhe, për shre është feje madhe më bazën e dini? Sepse nuk e kem breqna. Përse o feje madhe islami? Në ligjë Allah. Ndë gjojnë e fjallën e pejgamberit që ka përëtën. Më në rëndu je billahi rabba. A i qënë është i knaqën më Allahën për zëtë. A i qënë i knaqën më Allahën për zëtë. Edhe mos ju thoni njerëz dhe ju, zëti filan. Këtu për ndë gjojnë, ju në Shqipëri, mas shumë të njerëve këzëvarëve në shkatroni me gjumë. Zëti president. Për zëtës për. Zotë i ambasador, një një mu për këtër njërë zotë i bërë, dhe i të është një brinë zotë i përkjede bërë. Pra pashtese, parashtese, të dhjo, i zotë i shtëpis, e i zotë i matë shtëpis, ama zotë i filan? Allah i në pështafë të arabi i pejtë në zjëra. Pra ne vëllazën, këtë tim, nga Allahu që ka pëtët. Këtë tim e kam që unë. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا الله فريق مش داتين جيل ونفط ورضيت لكم الإسلام دينا كل كان دي يهودي تكون دينة جد آيات قرآنون آه داتان كانسان آه مسلمان مسلمان كيش آرت بن إسرائيل قايت ورضيت لكم الإسلام دينا جد دين دفستونيم جثمان Vërëdhitu në kumën islam. Allahu më thëtë, une për juve jem i knaqër me islam. Allahu më në thëtë, vërëdhitu në kumën, une jem i knaqër për juve me islam. E robi më të me keni i knaqër, ma të shka Allahu i knaqër në i neshë? E për thëtë Resulullahi, për i gamberi Muhammed, sallallahu aleyhi wasallam, ma në radhë e billahi rabban, aj që i knaqër me Allahum për zëtë, wa bil islami dina. E me islamin për din dhe bi Muhammedin nebijen për rasula edhe me Muhammedin a.s. për pejgamber të cilin Allahu e ka zgjer Allahu e ka zgjer po thot pejgamber kush ashtë i knaqën me Allahun për zot me islamin për din me Muhammedin për pejgamber vejëbet lehul gjenne vejëbet lehul gjenne i bëhet obligim bëjmje në gjenit Allah i në bëhet gjenit li të regohet një të regim islam Allahu Gjellë Gjellalu kërë ka kriju gjenetin
i ka thënë Gjibrilit, Gjibrilit, dhe të këshirë është ka kam kriju Gjibrilit, kur ka një Gjibrilit gjenetin e nga para, o, ka thënë një arabi, kretë kanë me hindi, për ka pashka ka thëtë mirë. Ka kriju Gjehnemi, Gjibrilit i ka thënë, e të këshirë Gjehnemi, shëta. Në Gjehnem kushin, Allah në mështëtë, ka thënë një rabi, kërkush s'ka me hinë gjenem, kërkush s'ka me në lakmu gjenemi. S'ta lakmon as kush, kërkush s'ka me hinë. E tani të regohet të, e kuri ka të regohet Allahu, se si hinët në gjenet, me zamet, me vështërsi, e tani kam me kalzu dy formula, që shinët në gjenet, me letësi. Dhe në të regohet ka njëherë vetëm formula të vështira, ka dhe formula të leka, që hinët në gjenet leki, insha Allahu ta'ala, me rahmetin Allahu Gjelle Gjelalu. Kër e ka pa gjehnemin, të tja rafi, kërkush s'ka me të lakmu, kush s'ka me hinë kamë, në gjehnemin. Kër i ka të regua Gjibrilit se qëfar është rruga marrë dhe të gjeneti i vështirë, edhe shumë e lehtë për gjehnem, ka të një rafi, shumë njëri së në ka me shiju gjenetin. Që është këta, zamet me hinë dhe të sandi i shtrejnë, se gjeneti on gjë e shtrejnë. E lërinë e sila atë Allah e dhalje, ka thonë pejgamberi, një gjënë që Allah ka kriju, është shtrejnë, e gjeneti on sajnë të shtrejnë. Së në sajnë të shtrejnë, se që thmonë të më knaqëti, si sonë i shtrejnë. Qa që është i mirë dhe i shtrejnë, prej të mirës që ka në to, a dhe një në shtruga, alehi salatu wa salam. A dhe një që në gjenet ka jetuat, edhe mrenda në gjenet në në shtruga. Shejtoni ka provet vete dhe ka thonë, Adam, ala e dulluka ala shëgjerit il khull, a te të regoj për një pëmë që gjithë mund të manë të këta? E ka mashtru, a ju do akon? Pra ndaj nga thëmë, ka njëherë, na, të gjithë të e mëndëm, më së kishë dalë atëm i prej gjenetit që atërë në në gjenet. A së thëmë kështë të? Po thëmë, së thëmë, a zërti Musa, Musa, sa varë më së dhemi? Për jam lini Zotit, Musa ka thëmë, ah, më ratëm, Sahih al-Bukhari, hadith të kjo. Ah, më ratëm, në more në qatë, ti e bon e gabimit, fakturën në për paguim. Hadith i Sahih, Sahih al-Bukhari. Ah, më ratëm, ti e ke bon gabimin atëher, në ndërë të ba pëngjenemin, pëngjenetin, edhe tash në metëm të përhekim këto delashet e dynjohës tash. E Adem ja ka shujta, dhe me hongra unë tunqë, e të një të një që? Matë, vrezën është matë, në shahë. Jo, o Musa, ka thëna për shpallën tyje, të urati, po, o Adem, Allah ju ka mundësu pejgamberve me komunikua, si për që ka komunikua pejgamberi jonë, në apë në Israës edhe në Iranjit, që i ka pa pejgamber në Sidrul Aqsa edhe në qdo qijo, dhe në Sidrul Aqsa. O Adem, o Musa, a për të shpallën të uratin të i po, këshirë për gabimin të temë, qëka për shkruën të uratë? Ka thonë, ja, kër e ka ledzuë Musa në të uratë, qëka për shkruën për Ademin, ja ka caktu Allah i gabimin me gabuë 40 vjetë, 20 vjetë para se me kryu Ademin, ja ka caktu gabimin. A ka mujtë në pështu Ademin pa gabim? Po s'ka mujtë se njeri u gabon, njeri u gabon, bëndove i stikfarë, e të një tome i stikfarju, bëndohër, njeri u ka bënë bëndohë me i stikfar, edhe Allahu i afaj. Pra dhe i ka thonë Allahu në hadithin kutsi, oj, bini Ademit, me marrë me gjynahe, dhe i të kupolla e qilët, orë takë të më kebo, më shirë këna dhërim të më kebo, kërët këtë të i falë. Alhamdulillah, pra dhe i hadithin pejgamberit, a.s. ka thonë, kushtot ma zhdo namazin, subhanallah, tot pasaj 33 herë, elhamdulillah, 33 herë, Allahu Akbar, dhe 99, 100% la ilaha illallahu wahdahu la sharika la, lahu al-mulku wa lahu al-hamd, wa huwa ala kulli shay'in qadir, i falen të gjitha gjunahet, edhe nëse i ka sa shkumë e detit. Të banë veç rahmeti Allahu Jalla Jalla. Që kemi në ndorë? Që kemi në ndorë? Allahu Gjelle Gjelaluhu ju baft për e dikus të besë islamet gjithë dhe ju. Allah je baft nuk pa për qefin komptarve shqiptarë, për po u thamë prej zemrës,
Qysh ka dhënë zlotë për shkodre me falë ulema që e kanë ndryqua jetën islamet, botës islamet e që e ndyra ka ma gjallë prej ty në shlaj Bardauti edhe Vehbi Suleiman Galoqi e para ty në ka vdekë në Sëndin Albani e Eminil Albani inshallah Allahu Gjelle Gjelalu hun gjeneratet arsme kryon gjeneratet mira prej ty në tokave që e adhurojnë Allahu Gjelle Gjelalu hun që ta pastrojnë dhe t'i bëhen reformator dinit islam dhe ditën e kiametit. O Allah dhe musliman, gjenetin përdu. Për shalëzën shumë të zameqëm, jo i lejta vëllahi. O marë një hadith për i gamberit, sallallahu aleyhi wa sallam, që thëtë, kush i falë, marë një mend që do të shkurta jem, kini mi marë një mend krejtë, kush i falë, 40 vakte. A i thoni ka i 40 a 40? E, më se varë që të foli, bre. Të komandohëm se në Shqipëri më poshë. Ju më fëtia i komplikim ka tonë të bërë pak se në Shqipëri. Kush i falë 40 vakte? Jo një sot, një nesër. 5 vakte në ditë. Këtë ditë ka 5, 40. Kush i falë 40 vakte me gjemat, në vaktin e vetë, në kohën e vetë, e nëzën të këbirin e parë me imamin, jë marë në fundë, e nëzën, pra bëhën të këbidjetëshëm, 5 vakte në ditë, përvojnë i këmë, përvojnë e vëllahi, se Allah jo që në kajri, insha Allah o kajra, edhe po një dua dhe për neve. Kushe falë, në Prizreni kom të regu këtë hadis, zdi për asa kohë, ta është kom harru, një prej vlasë një vetar në Prizren, e puta një hersije, sa vëllahi jem të i dhonë zërë, ti bëjnë që ato 40 vakte në gjami, kushe falë, 40 vakte, me gjemat, në gjami, e në zënë të këbirin e parë, hymjen e parë, me namaz me imamin, dy sigurime i ka fitu. Dhe sigurime i ka fitu. Ashtë i siguruar që nuk kam prej munafikinve, dhe hipokritve, prej munafikinve, një edhe ka siguru vetin nuk do tjetë prej zjarë në gjëhnem. Mashallah, që të dyja që më të shtrejta, me siguru vetin që si e munafik, Allah i në pështot prej munafik lëkut. Hipokrizisë, si e thoni ka ju, munafik lëkut në e zatë, popullor që, dëftërsis, me të qëtër muhabit, me hodin qëtër muhabit. Kër të jenë para masës, mashallah e vlija, bubretat nuk i shkeli, kër të jenë vetën, të në tresni lëko t'i bëjnë. Këto është dëftërsis. Allah i në pështërë prej dëftërsis. Pra, ne i thëmë munafik lëkë. Ashtë një surë në Kuran, i thëmë surë të në munafikin. Munafikin, që marjen kohën këtë pejgamberit, ju të regoj këtë rasë, njëherë për ju të regoj, munafikit i kanë 4 veti, 4 cilësi, kur të folët rënë, kur përëndon fëmbes, kur të japë shamanit me lutë, stadion amanitin, edhe me bo vaki, me to mu nga të mu, s'le gjotë fliqë të përëzonë. I shplonë para 50 vjetë, më në pivorëve të minëzjarë njësa fjallë, e me të thonë të i për më fëndu. Që ka nëmë më nëfik me dine? Ka qenë një Jahudi Abdullah Emni. Jahudi Abdullah i biri Selamit. Ky Abdullah i bin Selamit e ka pranu fejn islame para pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam. E tash pejgamberi ishte shumë i flak si ta pranoje kryesori jeri të vinë masti. Pati një takim me Jahudi të Medinës. Tha, o jahudit e Medines, ben Israel, kush është Abdullah ibn Selami, arborë e dini, ata, o e Muhammed, i Resulullah jo, Muhammed, pëtë pranem për Resulullah, Abdullah ibn Selami është i pari janë, borë me i miri janë, familja me e ndëshme, biri i matëmiri, borë i miri marë,
Zdi çfarë vetimë, tregoj shqip, zdi çfarë fjalë të thonë për ta, e pejgamberi tha, o jahudit e Medinës, e Abdullah ibn Selamit, ne pranu fen islame, ju çka thoni, dhe vallahi, ne pranu fen islame Abdullahi, edhe na kretë bëha musliman mas ti. Shtu tha, pejgamberi e kisha ty, Abdullah ibn Selamit, që i kisha pranu fen islame. Pas perde, tha, o Abdullah, dhe, doli. Kush jam unë, tha Abdullah, tha je ti, Muhammedun Resulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa annaka Resulullah. Tha, a on musliman kime të shfadit? Po, ju tash, kusha kënë mesin e juj, i hëndrën fjale. Kjo e fare poshtë i botës, kjo i djoti jo, i familjes më të keqe, i babës më të keqe, i nënës më të keqe, i fisit më të keqe, që të i hëndrën fjallet. Pra dhe Allahu dhe le gjelalu, pra ta që i hanë fjallet, në Kur'an ka thonë, inna lë munafiqin e fit dërkin esfali minë në nërë, munafiq të dyftyushat, vendin e kanë më të poshtë në zjarë në gjëhnemi. Inshallah Allah i në pështon një arë. Me fitua, gjenetin e kemi fjallet. Mashallah. Mashkrit, e mësuëm hadithin e pejgamberit, kush që njetë në gjenet, kush të të qëtan Allah i pja falë gjënahat, kush bon qëtan 40 vakte, i hiqët sifat i munafikletit. E femnave, femnat që kam jabon halin e femnave, o, musliman që i kemi qirue, i kemi qirue, i të një qirue ju, një gjvesh, në robët, në emën të emancipimi. Emancipim, ha? E këtë fjallë emancipim, e kam të kontrolim ka të rojen. Kërë bom fjalla për edukim të për shëqërisë të mashkë, për edukim. Kërë bom pyte për femna, për emancipimin e femnes. Kërë për qërë në greqishtë, në latinishtë, emancipim, për dojë këmë tonë emancipare, emancipus, zdi shka, me bom pusë, do më thonë, me e gjvesh. Juve me ju pyyt, si e pa temë në pyyt, teritori ju pyyt? Dragoç. Dragoç pëshati, e? Zona e Pëstrit. Juve me ju pyyt, a jini për shami i mbules? A që një duhur t'i shështu? A jini për mbules? A pusho për mbules, që një duhur? Të kush të paska të shurë, se paska që do, në s'ka për mbëlem. Do më thonë jemi të gjithë për mbëlem. Masë jemi të gjithë për shami mbëlem, ti me kamerë, për cilë i duhet në. Hajtë të shurë, për cilë ti. Dhe dalin para kamerës, se televizor ti me dalin. Kush është për mbëlem, që një duhet në. Për shami, ha? Për në që mbëlem. Për cilë e kreshë gjëmatin, ka të mëni. Shqipani, edhaj që ka dronë e dekur, edhaj për mbëles në tjetë. A u ba fjallë e mirë? Mirë, u. Ta është të shojim që ka në kjo punë. Unë me bëjt një prej juve, apo ki qef duja jote me shko në gjenet? Dhe po. Apo ki qef nëna jote me shko në gjenet? Po. Apo ki qenë vajza jote me shkuen në gjenet? Po, atër, për me shkuen në gjenet, duhet me quen urdhnin e Allahut në vend. Duhet me quen urdhnin e Allahut në vend. Ngo një këne, o vlazen të këtëne trojeve. Me shkuen të kasapit, të mishit, kublesh mish, të kasapit. Ma për nërësotit dhe një këpim, dhe kasapit ku të shkem e mblejt. Një kilogram mish me mblejt, një kilogram, ta më shtjell me telefone, me najlane, shtinsh në kese, në qesene. Një kilogram mish të vichit, lopës, të dhiz, delës, një kilogram mish. E di, me zvesh gruën 70 kilogram në sonit, a e uaj për nërësot kjarë. Ah,
خرج شدوا كسافي مي كيلوغرام مش لوبس متام شتيل لوبه مش لوبه جروان في 70 كيلوغرام وزن 50 متر ملان جويشر حرام عليك حرام بطولة الله يتزوف كيلوغرام Kajdon të din gruja që shdo me hingjenit, pregon ju nënave, vallahi nuk kam ardh për interes. Vallahi nuk kam ardh për interes dunjas. Allah ima bëf se vab ditën e kiametit të ardhën deri këtu. Allah ima ndërëf të gjënë ju e dhe hudalat të ju. Ngole që ka për zëtë Resulullah sallallahu aleyhi sallam. Edhe një herë thoni gjithë salavat për pejgamberin. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala Muhammed. Edhe tregoni ju se cili gruazve, nënëzve, vajzëzve, rejezve, falëzve, tezëzve. Tregoni ja këtë fjalë të Resulullahit sallallahu alaihi wa sallam. Urdhë Allahut do të më shkurrën. Urdhë Allahut do të më shkurrën. E gruja do gjenetit, si kur burja, për do me një gjenet. E gruja do me shku në gjenet. Ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, gruja hinë gjenet me 4 gjona. Manin me, ta? Gratë ma këllaj hinë gjenet se në moshkuj. Shikon me 4 sende. E para, po e lëzoj tekstin arabisht mas pari, të një për këtejtë. إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحصنت فرجها وأطاعت زوجها يقال لها يوم القيامة ادخل الجنة من حيث الأبواب شئت جدا مثلا Në gjone mirë e do të amanin men. Gruja që shkin gjenet, tregon ju, vallahi ju e përmërsoni shëqërin, jo na. Se sërë hejnë në nështë shtëpi, ju përdoni, ju predikoni, në gjone mirë se letër. Gruja muslimane, kure falë 5 vaktin, e agjeron mujnë e Ramazanit, e ruen nderin në muzin, Apo tam që të mirë. Nderi në mozën e saj, vetëm përburën e vetë. Edhe, i bat një pas, e dëgjon, e përfil urdhën e porrit vetë, i thohët asaj femën, hinë gjenet ditën e kiametit prej të dyërve gjenetit ka cila dhejtë dush. E para e përsërisë dhe njëherë. Gruja muslimane që e falë 5 vaktin, një, e agjeron Ramazanin, dy, e ruan nderin për burën e vetë, tre, edhe e përfil urdhën e burën e vetë, musliman, katër, i thuhët hinë gjenet ditën e kiametit nga 8 dyrët e gjenetit cilën derë dush. Allah i s'ka më mirë se t'jo. E na më shkujt, edhe na, kemë qefë me hinë cilën dhe erdojnë. Allah i po. Allah i po. Me pyrë, a ka dikur qefë me hinë gjëhnem? Allah i jo. A kemi qefë me hinë gjënit? Allah i po. Allah i në bëmë prej gjënit leve. Dhe t'i tregoj një rast që shnihet në gjënit, E ta shote ju që kini punët ju për strivës, ha? Në kohën e pejgamberit, isha Allah së mërzitët ju. Ta e si mërzini mërzit, zhurë në zona. Kur ta të gjemë zhurëman, e kemi kuptu që jeni mërzit. Edhe të ju motra nështë, bemna të ju lukëm, ju jeni motrat tona, unë e një musafirë besoj se i shtrejtë, jam për ju se në marë 250 km e largë, ta dhe rune qëtësin e dëgjonën. Ishte pejgamberi me sahabët në gjami.
Na moshkujt të shpefitua gjenetin me shumë. E ka një zora, pejgamberi për ju të regon edhe për ju thot, tash, tash, ka me hi një gjenetli në gjamin. Edhe kur hi një njani, e pan kadera, njani hini, kish marrë abdes edhe për i fukoj pikat e ujë prej mjekres. E këshyrën së habër, dhe ngellën pa tekst. Të nesër me, për sëri për i gëmbeli tha, tash ka me hini njeri për i gjennet live. Kure pon, prap i njëti njeri. I njëti njeri është nga abdesi lagur, nga abdesi për i pikojnë pikat e ujit. U quditën. Tretën e ditës, për sëriti për nga mërgjësa, tash ka me hi ndërë gjamis një njeri për gjenet live. Tri dit dëshmi i spatë, gjenet li. Ja. Në mesin e shokëve të pejgamberit ka qenë edhe Abdullah ibn Umeri radiallahu anhu. U ban kërështarë Abdullah ibn Umeri, subhanallah. Se pejgamberit për këtan që tri ditë po thëtë gjenet li, ku shonë kjo njeri? Tretën e ditës i shkoj për masë. Tha o zëtë një, tha orë nëtë. Tha unë, jem prish, jem përqa me bafë. Tha shkaj, je përqa me bafë, anë i halë? Tha, a banë marë të vetinë kënatë me fjetë, se babën, me babën sem shpitanë. Këm dalë për shpijës babës, a banë të ti më ardhë me fjetë. Tha urno, hajde të unë. Shkoj e morin shpijët vetë, natën e parë, natën e dytë, natën e tretë, tri netë me rendë, po e për cjellë Abdullahi Mësafirin, sahabia, po e për cjellë Abdullahi Mësafirin, ka e që ka shkuar, që ka po bënë natën kjo që o gjenetli? A i kur për i del gjumi natën për rëtullohët ka pak në djathë në shmajt, po thëtë stakfirullah, la ilaha illallah, po për zikër Allahum gjelle gjelalu. Natën e pare, natën e dytë, natën e trete, atëherë kjo ka marrë kjo kur fardalimi me pineve s'paska, pse kjo gjenet li tri herë për dhëtë pejna mirë mërë të. Edhe u qurë të dalë, dhe o zëtë një tha që më ka prenë më në këna, unë tha nuk e më prishë me babas me nënë, asë kam jetë më prishë me babë me nënë. Mirë po, pejgamberi për ty ka thonë tri ditë gjenet li, e këmarë me qyrë të ti shpitonde, qëfar i madeti, qëfar specifika shketi që je gjenet li. Ka thonë, ti shka bëjsh natën të spjes, ta të përladë unë e bajnë. Që shë falë tjë dhe unë falëm? Ta të tregom shëfësim tonde, do një sekret shka ti ti. A din që ka tregu? Që tonë se kemi në dëshonë. Ka thënë, vëllahi, unë e muslimanve, jo që s'ju bëjt keqë, asë nuk jo menoj të keqën. E kjo është ma shtajnë. Se me menua, me nëshë. Me menua, me nëshë të keqën. A i ka thënë, unë asë nuk jo bëjt, asë nuk menoj të jo bëjt keqën. Për me fitu gjenimin. Që të është tamonin, edhe na një hadith për i gëmberit, na amojmë me fitu e gjenetin, insha Allah u ta'ala. Një ditë për i gëmberit me shokët e vetë dunaj, i ka bëha një provë me musliman, ka thonë sot, kush është agjerushëm? Për i gëmberit ka pyrë, kush është sot agjerushëm? Ebu Bekri ka thonë, une ja Resul Allah. Ka thonë sot, kush ka dhënë sadak, lëmosh, krejtjen që di, Ebu Bekri ka që dhërë, one ja Resul Allah. Dy, ka thonë sot, kush e ka bënë ziaret, vizit një të smund, ka thonë, one ja Resul Allah. Ka thonë sot, kush e ka përcjallë një gjenazë në reza me qua një musliman, me përcjallë gjenazën, ka thënë, une ja Resul Allah. Tani në fund, i ka thënë pejgamberit,
kush i ban prej punëve të mira ditës kështu, kush i ban prej punëve të ditës të mira kështu, ka thënë i thuhet ditën e kiametit, hin ka në të dyrët e gjenetit, ka cila dhe e dush. Allah e në mëftë për i tyne. Ta shne se si një mërzit, e vazhdojmë edhe pak. Uba, uba në tamë, e vazhdojmë. Na përdojmë gjenetit, Ramazonin e këmi agjeruar, 5 vaktin e falim 5 vaktin, Wallahi, pa namaz në gjenet s'ka më s'haronit. Për 5 vakt, 3 duhet në lorë. 5 vaktin në falë. 5 vaktin duhet në lorë. 5 vaktin në falë. Lazën dhe motra, 5 vaktin në falë. Ndëgjone që ka pëtët pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam. Të në gjenet që pejduva. Për i thëtë Muaz ibn Jabalit, Muaz, urdoja Resulallah, Muaz, urdoja Resulallah, Muazin shume ka këshilue, Muazin ka qenë djaliri Muazin, Muaz, urdoja Resulallah, më zgabo me hup një namaz, më zgabo me hup një namaz, parësysh, s'ka me hup namaz, s'mundet me hup, vetëm si banë gjumë, si ka banë gjumë. Tjetër s'ka më si me u, ose i ka ratë fikët. E i ka zgjatë, gjatë po ka zgjatë fikët, e do një fikët mira. Muaz, më zgaboni namaz me lënë pa e falë. Aj që nuk e falë në qëllim, një namaz. Aj që nuk e falë në qëllim, nuk e falë, një namaz. Nga aj person është pezullu e dora zotit, së ndorë zotit. Nga të kujtja me të shë. Shala dhe shëndër të halatës. E në përduam gjenetit. E Muadhe një ditë përhec me Resulullahin sallallahu aleyhi sallam. Dhe thotja Resulullah, në të regon cila punë për mështim gjenet. E thonë, Allahën të adhërësh një, e të këtë regon për 5 kushtët që i mësoni të gjithë, faljen e namazin. Aqëllimin e Ramazanin. Dhonjen e zeqatin. Për zonja ka përmend, në qëtë hadith nuk ka përmend zeqatit. Haqëllat, në qëtë hadith. Kurse tjera të bërë nështë i përmend, në qëtë hadith, në qëtë donjës ka përmend. Muadhi ibn Jabali radiallahu ta'ala. Pra ndojnë vlazën musliman, na pojduam gjenetin. Po të regon, imam muslimin hadithin e Abu Hurairës radiallahu ta'ala. Po thët ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam. Jenë 7 shaltere që vinin në gjenet. Anë dëgjohet, vlazër. Jenë 7 fymje për gjenet. Unë për u tham, të nërë të thejmë atje shaltere, po thona, i kanë thonë për para. Kur që është punë me palë dokumentacione, ti qesish aty të e dritarja vopër. Shaltere në e kime thonë atje. Sportel. E, që është të i kime thonë në kone e shkive. Këto 7 sportele janë. E para, u theksi si të është i drejtë. Allahi në i vëndë u theksat e drejtë. I kom të regu sa herë atje të na ku veprojune në Kosovë, vëllahi qeveritarëve ju thamë këta, duke filluar prej presidentit e deri të majhë vëdli, vëllahi u theksi i drejtë, një ditë me kon i drejtë e ka se vapin sa 60 vjetë i badetë. Një ditë i drejtë. Pa në konë të kohën i drejtë. Pra ne përba i dua, Allah i na i përmjësot qeveritarët tanë. Allah i na i bëndë të drejtë jarën për alenin. Allah i është logarin e tynë dhe logarin do, ditën e gjëkimin këtë dhe të shpërblejën, i këzalim për Allah. Kënë janë, në qenë në fesë i drejtë, edhe ti, kërë familjari i drejtë, drejtori shkollës i drejtë, drejtori organizatës i drejtë, drejtori i kuvendit komunës i drejt, drejtori i bashkis, qytetit i drejt, i drejt me qenë, një. E dyta, sporteli i dytë që fitem gjenetin, inshallah, kjo vlenë vetëm për trit e ju, trit tanë. Shabun, nëshe fi i badet i la, një i ri që rrit dhe zhvilluar rrëm të zotit, Allah u trit tonë rrëm të zotit në rrit, inshallah. O tjenë të ri që e një këtu, më zgaboni cigare në përdojë,
Droga e os vendo considerim mundo escutou. Ata alkohol e os vendo considerim. As dohan hiç. Allah e o juhan e o buzet e juja prejkti në haramada. As dëshmin e rejsh me kur. As fjallën of aromazën dhe pink dhe kur, inshallah. Wallahi që i kini babë e nërë kush i keni. Por nuk i mrejqët raportet me babë dhe me nërë. Nuk ju pohët ka bugi bandekin. Nuk ju pranohët. Pra ne mrejqët i punët me babë dhe me nërë. Dë, e treta, dë musliman që pohën bashk, dë vlazën musliman që pohën bashk, në amën të Allahut e duan fise bilillah. Wallahi dëshmoni, Allah e shala dëshmoni se ju duhe për Allah. Allah i mbërë për jëndash për Allah. Edhe unë për e shohë vetën prej dhe amërë që për jëndu për Allah. Allah i në mbërë të bashkë, ata që i lypë ditën e kiametit Allahu Gjelle Gjelalu, po thotë në hadithin kutsi, ejnë el mutahab bine fije, fi Gjelali, el mutahab bine fije. Kuja ata që i kanë dashë në një qetën për i halë për hitër për hirdeme, fa u dhilla hum fi dhilli, ta se dhilli jo me la dhilli i la dhilli, që t'i ka presët me rahmetin tem, ku nuk ka rahmet tjetër veç rahmeti jem. Allah i në bërë së rahmetin e didi dhe në kiametin, e në bërë në bashkë në gjenit tja rabbi. Allah i në mundë në mundarës hajvi dunjës, edhe hajvi në afiretit tja rabbi lalemin. E të rata, e katër të spërtel, një musliman që e ka zemrën e lidhë me për gjamin. Një musliman që e ka zemrën e lidhë me për gjaminën. Ka erda të knina, kjo është e imja, nuk është ase miftijut, ase e shrefit. Ka lova ka pshat i mes, e pash vetëm minarën. Vetëm minarën. është djegur e o gjaminë. Ajo gjaminë është në supët në qafat e juja. Në qafat tonë në përgjithësi. Edhe unë do t'jam bisedarë me vlazmit e mi, në ndihme në asaj gjaminës. E keni pa gjaminë e mesit cishë. Këto nuk pëtëm që më ka thonë do një një vojtë. Wallahi për fjallë për të një janë. Kjo që shëpër shtëpinë e Zotit ashtu më po, na jemi me fajtë. Na zban me vdekë me fajtë. Na zban që shdo dalim për Allahot që pja Zotit më në me të në dërejqët keqe. Inshallah do të ndërtoni, ata që kanë përgjësi në ndërtimit, e inshallah na do të jemi krah materialisht atyne që e ndërtojnë me izan për Allahot Gjellë Gjellalu. Pra, do të fitoje një spërtel për gjenet, aji që e ka zemën të lirëme për gjamin, që për shpitë Zotit. Këto e në shtëpijat Allahot. Nuk e në shtëpijat private, këto e shpijat Zotit janë. Bujut Allah. Allah në Kuran i ka përmenë shtëpijat e veta. Inë në ajamu në mesajgjit Allah, me në amën e billahi vë ljumë në akhir. Fi bujutin, edhe në Allahu anë turfa, u e juzë kërë fihës mu. Jusef i hulli lehu. Allahumma salli ala sejidina Muhammadin wa ala al-Muhammad, bil gudubi bel asab. Bahan tesbih dhe bahan namazit, sabah shumë shtëpijat Allahu Jelle Jelalu. U bahan katër, e pesta, që do të fitojmë gjenetin, insha Allah o ta'ala, një musliman që qohët falë namaz natën, apo muslimane, buri qohët natën e falë dyre qatë, apo natën qohët gruja e falë dyre qatë, i rjedhin si u të lotë nga friga Allahut, edhe bën dua për veti, për barë, për nëmë, për evlatë, për vladën, për motra, edhe bën dua për gjithi mekin Muhammed, qësh ka bën dua, Resulullahi për neve deri ditën e kiametit ka bën dua Resulullahi sallallahu alaihi sallam. Këto e transmiton këtë dua, gruja dhe Aisha radiallahu anha, Hazreti Aisha radiallahu anha, gruja vetë, ka thonë një ditë, pejgamberit vetë, ja Resulullah, ma bën një dua. Aisha, nona jonë, e dini gratë pejgamberit, janë nona tona, nona mbeli. I ka thonë burit, ja Resulullah, bën në një dua mua. Ka thonë pejgamberit dua për Aishën për grune vetë, Allahumma të fërli Aisha, ma të kadëmet u ma të akharet, u ma alenet u ma e ferret. Ja Allah, ka thonë falja gruës të në gabimet Aishës, falja gabimet, që ka bom për para dhe që ka bom tashë, që ka bom shesër dhe që ka bom qesër dhe hapër dhe.
Aisha kërë ka bo këtë dua, Aisha radiallahu anha ka qeshku knaq për dua në pejgamberi, edhe duke qeshur, jesh plasur pejgamberi burit dhe vetë në brehnin e burit. Atër pejgamberi e thët, ja Aisha, atë përqej Aisha duaja jene, ka thonë si më thëmë përqyje duaja jote, ja Resulallah. Ka thonë vëllahi o ja Aisha që dua me a fali metit nga bimët e boj për kreti metit deri ditën e kiametit. Allah i ne falë nga bima. Me duanë Resulullah sallallahu alaihi wasallam. I pesë një është ajtë musliman që qohët nga të në falë dyre qatë namaz edhe që në duosh prej qilit edhe thot Ja Allah uzoj me të Muhammed sallallahu alaihi wasallam rrugën të ndë ja Rab. Allah i ne uzoj. E me neve i uzoj të tjede. E gjashta, sportela gjashta, që thujton gjenetin inshallah o ta'ala, është një musliman që e jep një ndim, e jep një ndim edhe e mshep kërkush nuk e shep. E jep një ndihman me dorën e djath, nuk e dit asë dorë a majnë. E kam lexua një dit, një fjallë, një djetarit, shumë ka përqyje, me siguria dhe juve kam ju përqyje, ka thonë punën e mirë duhet me mshep, mësë me dit kërkush, si kur që e mshep ishë punën e keqe. A do me ta dit kush punën e keqe? Ha? Kërkusha, pas ka që zora, edhe punën e mirë, lëmës të bje kush, kush le të bje, le të bje Allamul Gujub, aj që e din jetën e mshef, Allahu Subhanu wa Ta'ala. Edhe e fundit, sportela, fundit që do të apitën që njëtin, insha Allahu Ta'ala, nëse të paracitet një rast i haramin për zina, për kurni, për prostitucion, si i thoni ndryshe, nuk di nëse paracitet, Para të jeti më thonë, astaghfirullah, kam frikën Allahu Gjellë Gjellalu. Allahu në bëftë prej gjennet live, ja rëbel alemin. Allahu Gjellë Gjellalu në fash gabimet tonë, gabimet e prindve tonë, gabimet e grave tonë, gabimet e burave tonë, gabimet e evlatve tonë. Allahu Gjellë Gjellalu në ju zoftë evlat tonë, rrugën Allahu Gjellë Gjellalu. Allahu në bëftë u eqës të dinit islam dhe qeverisës në tokën Allahu Gjellë Gjellalu, për të rahatua njërzimin, inshallah, dhe për të adhuruar të vetmin që me mërit adhurohet, Allahu Subhanahu wa ta'ala, wa sallillahu ma'ala Sayyidina wa Nabina Muhammad, wa ashru da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Allahu yukhurof të pachit pachit në barakatuh,